Bomba e radhës sapo plasti, emra të fuqishëm duhet dhe duket se janë të implikuar në vrasjen e Liridonës. Avokati i njohur ka folur më tepër për arrestime të tjera që pritet të ndodhin së shpejti, duke mos dhënë asnjë emër konkret edhe pse unë personalisht di mbi 5 emra, ka thënë ai ndër të tjera, duke pasur njohje të mia si jurist në polici, në gjykat, prokurori, por absolutisht nuk jam unë i autorizuar për të folur për emrat e rinj që pritet të shtohen pistës së arrestimit, sepse grupi sa vjen edhe zmadhohet dhe personat të rëndësishëm kanë për të dalë emrat, ka thënë ai ndër të tjera. Të gjithë mbeten sy e vesh duke dëgjuar këto lajme dhe duke pritur se kush tjetër, kush personazh i njohur nga politika apo më gjerë, mund të jeti përfshirë në vrasjen e Liridonës dhe pse.